E ca trom na dit një minxho. E gjon, që ti dita u? Ja ne buq. E da, ja, sa i shtë bokë, sa i shtë të farë për të vinë, ma, këtë dhe më. E, të shi që Idul Miladul Nabi. Ja Allah, ja Allah. Ale ur ha shloka. Tu që i tarë një vëdi unë. Di e bav. E ca aie. Bune, jmol ç'doj. Sigur, mi-l-o gumtam, o să-mi dea. Sigur, mi-l-o gumtam, o să-mi dea. N-au l-o. Mă, e de aici, arba.